Veriu dhe Jugu, Shllaku dhe Përmeti bashkohen në emisionin Pusho Shqiptarçe përmes dy reportazheve mjaft të këndshme. Fillimisht udhëtimi drejt majës së Cukalit, shoqëruar me panorama të mrekullueshme nga lartësia mbi 1700 metra. Herë e parë që vij në zonën e Shllakut, në bjeshkët e Shllakut, pamja është mahnitëse, është çdo gjë pa fjalë. Një informacion i bollshëm për fushën e liqenit, qafën e erës dhe kishën 1000 vjeçare të Shën Palit dhe Shën Pjetrit, vendosur në një vend të thepisur. Vijmë përmes detajeve që janë vetëm një pjesë e vogël e bukurive të Shllakut. Për të vijuar në pjesën e dytë, një udhëtim 314 km larg Shkodrës në Grykën e Këlcyrës dhe në Përmet, atje ku na presin jo vetëm legjendat për gurin e qytetit, por dhe glikotë e mrekullueshme. Këtu kam zgjedhur Glikon e domates. E domates, more, mos mendoni se domati është vetëm për salcë edhe për sallatë. Gliko domate janë domate të vogla. Na ndiqni në një transmetim tejet të veçantë, Shllaku dhe Përmeti, të mërkurën datë 5 nëntor 2025, ora 21, në emisionin Pusho Shqiptarçe të TV1 Channel.